Mirë mbrëma, po, golin ja dedikoj familjes të më mësëpari dhe gjithë shqiptare që shikut dhe ju festova me Shqiponjen dhe nëse duli pak skandal aty në bas ndeshës, por këtë gjithë ja dedikoj gjithë shqiptareve kudo që jenë. Kur erdha këtu në Rumani me pritën mirë, këtu është një vend që e një shumë mirë, se kam një vetën shumë mirë dhe ekipi më ka pritë shumë mirë. Mendimi jonë është të mbërim në play-off, aty në vendet e para. E, përsa për komentare normal që pres një ftesë tani, se kam filluar dhe ma përpara, këtu në Rumani kampionati fillon ma përpara, dhe në shtator mendoj që do jem fizikisht pak ma mirë si të tjerë, dhe normal, shpesoj që të më thirë, pa nuk qene këto ndeshjet e radhës, se të spejnë shumë të rëndësishme për gjithë shqiptarët, për mua, dhe jam gatshëm të kthehem nga kompetitoria. Për fat keq këto ndeshjet e fundit kompetitore nuk ka pas rezultatet e mira, por shpresoj se do jetë mirë në shtator.